Gjykata penale e Tiranës liroi nga qelia të gjithë të arrestuarit pas protestës së opozitës të mbajtur më 13 maj. Me masën e sigurisë detyrim paraqitje, ishin 5 nga 7 të prangosurit. Ata janë Ariel Ndoci, Bep Ndreka, Besmir Pula, Panajot Miraka dhe Albi Gërba. Ndërsa për dy të arrestuarit të tjerë, Dritan Kuka dhe Qazi Nazeraj, gjykata caktoi masën e sigurisë ato të arrestit të shtëpisë. Urdhërohet lirimi me një hershëm i personave të mësipër nga dhomat e paraburgimit në qovë se nuk mbajnë në bukur në i shkak tjetër. Kërkohet policia gjyqësore për ekzekutimin e këti vendimi. Lefsimi si të ligjën të arrestin flagrant dhe saktimi si madhë sigurimi personal dhe personave në netim. Si pas deputetit të dorhequr të Partiz Demokratike Flamur Noka, progoria po përdoret nga kryeministri, pasi po shpik prova ndaj të pandehurve. Vazhdon persekutimi, vazhdon përndjekja, vazhdon burgosja pa prova dhe duke fabrikuar prova nga ana e policisë dhe prokurisë për qytetarët që protestojnë. Të 7 personat akuzohen nga prokuria për akt të dhune dhe kundërshtim të forcave të policisë. Ndërkohë në total u proceduan nga uniformat blu 22 protestues, të cilët goditën me sende të forta dhe bombë Molotov, drejtorinë e policisë së Tiranës, si dhe atë të policisë së shtetit.